sepse unë besoj që vetëm transparenca është ilaçi më i mirë kundër çfarë do lloj kulise, kundër çfarë do lloj pazari. Dhe besoj kjo është një gjë që ju dhe jo vetëm ju, por dhe publiku e do. Apo jo. Kështu që për këtë arsye, çfarë thjesht, nesër në orën 10 jeni të ftuar për parë diskutimin për qëndrimin që ne kemi mbajtur si grup parlamentar. Në edhe nesër atë që mbajtë sot konferencë sigurisht, nuk do të ndryshoni asgjë nga platforma juaj. Atëherë, po ta lexoni me kujdes platformën tonë, besoj është e arsyeshme, është e logjikshme, i shërben askujt tjetër veç se interesit publik dhe interesi publik do thotë të ketë një proces i cili të jetë në shërbim të shqiptarëve, sepse dhe produkti do të jetë i tillë. Të kemi një proces parlamentar që të tejçoj interesin, dëshirat, aspiratën e qytetarëve, po qytetarin e parë të shqiptarëve. Kështu që presim nesër. Nora, nesër do të shkojmë në nesër do të shkojmë në një diskutim me zotin Taulan Balla. Ato të jenë, do të keni një ftesë për zotin Mediu dhe zonjën Doda, pasi zoti Balla deklaroi se varet nga ju nëse do të bëni ftesë për ta dhe sa takon kriteret që ju keni vendosur. Janë kriteret të cilat të ju keni marrë një vendim ku nuk keni patur shumicën e deputetëve. Sa i takon takimit të nesërme, të ditës së nesërme? Do keni një takim me deputetët, një komunikim me ta, çfarë do të bëni? Atëherë, konstatimi juaj. Nuk është saktë, nuk është mbaz shifrave, por kush do të thotë pas letrave? Dhe besoj që tek kod tek letrat janë shumë korrekt. A lidhur me çështën e parë që uajmë? Lidhur po, e parë nuk varet nga unë, në fakt. Por absolutisht nesër ajo sallë duhet dhe është e hapur për çdo që të vijë dhe të diskutojë në sy të publikut qëndrimin tonë. Absolutisht po. Edhe zotë Mediu, edhe zonja Doda, po kam të drejtën e tyre që të jenë në sy të publikut për diskutuar atë material, atë qëndrim tonë. Kështu që besoj këtu jeni të hapur. Besoj kjo është një arritje jo e vogël. Zgjeri Beaj, e ka vendosur zoti Balla në fakt në deklaratën që pati për mediat vendosi në pyetje faktin nëse ju i keni apo jo 20 firma të nevojshme për të propozuar kandidatin. A i keni 20 firma të deputetëve? Edhe një herë. Un kam durimin, ne kemi durimin, siç edhe procesi e do, që ne ti diskutojmë të gjitha gjërat hap pas hapi. E kuptoj shpejtësinë që do Ballo dhe të tjerët të ecin shpejt e shpejt. Por, kështu besoj, jo kushtetuta thot vetëm një gjë. Kushtetuta thot që në tre raundet e para, duhet me 84 vota, duhet me pjesëmarrjen substanciale të opozitës, atë që kemi thënë. Ne është propozimi, Të lutem ta them deri në fund. Të lutem. Ne kemi bërë propozimin ton, rregullat e para, pastaj emrat. Kjo do ta bëj serioz procesin. Ne kemi thënë, ta kemi propozimin ne, ta ketë opozita. Ky është qëndrimi ynë. Kjo do të thotë që i keni 20. Për këshërinë tënde po them që talent ta shohim. Më e rëndësishme është kjo që po e them. Rendja mbas emrave pa vendosur ca rregulla bën procesin jo serioz, siç është shkuar ka treguar. Kështu që e mira është nëse në sy të publikut të shojmë se cili është qëndrimi i palës tjetër. A është serioza jo në ato që ka thënë deri tani? Do pjesëmarrje në opozitës. Ta shojmë nesër. Zotë Libjek. A do pjesëmarrje në opozitës siç edhe kushtetuta e do 84 vota? Jo, më kot kushtetuta thot 84 vota. Kërkon përfshirjen reale të opozitës. E ne kemi bërë, hapin tonë. Të qartë, me regullë të arsyetuar, duke parë të gjithë sfondin politik dhe institucional me cilën ka ardhur ky vend deri tani, po i bëjmë shërbimin ton, i jemi në pritje për të parë cili është qëndrimi i palëve tjera.